Kështu që nuk kam asnjë shqetësim për atë problemin që ngritët ju, sepse më kollaj mund të ndodhje kundër të. Por, është e qartë që nëse gjithmonë ai është zoti Dumani dhe nuk është sozi e shpikur nga Sali Berisha për dëmtuar autoritetin e SPAK-ut, pa dyshim që janë paqë të vërteta të gjitha informacionet se ky zotri, duke kapur disa laraska, shpreson që të ndërtoj akuza kundër Ilir Metës. Ilir Meta është burrë dhe nuk i llogarit fare buburrecat. Aq më tepër çimkat. Kam qenë dhe jam i vetëdijshëm për përgjegjësitë e mia në të kaluarën, por jam shumë i vetëdijshëm për rolin historik që kam unë sot dhe që ka partia e Liris për 20 vitet që vinë. Rrethimi vogël nda Ilir Metës ka përfunduar, rrethimi madh ndaj rilindjes së Tarallakut sa po ka nisur, shpresat për azgjësimin e pluralizmit politik përmes izolimit të Sali Berishës dhe i kosishtë përmes rrethimit vogël të Ilir Metës janë të mbaruara. Ndërkohë, i ftoj të gjithë ata që janë opozit dhe i ftoj gjithë socialistët e ndeshëm, sepse edhe ata marrin pensione mizerabël, marrin rroga të papranueshme, që të bashkohen me ne për të ndëmtuar vërtet Shqipërinë që e duan të gjithë shqiptarët dhe në mënyrë që ajo të ketë diell për të gjithë, dhe vetëm për Edi Ramën, për disa oligark dhe për disa vegla të tij në sistemin e drejtësisë, në sistemin e policisë, në sistemin e tatimeve e në sistemin e gjithë instrumentave që vjen gjoba për të instaluar frikën në vend. Ne duhet të punojmë për t'i dhënë siguri të gjithë shqiptarëve dhe kjo bëhet vetëm duke forcuar shtetin e së drejtës dhe jo duke ndërtuar një regjim tontomakut policesk. Zoti Meta, kam vetëm një pyetje. Ditën e djeshme keni deklaruar se Rama ka një pakt me SPAK-un për të çuar edhe ministra në burg për interesat e tij. Dhe pyetja ime është, kush është i radhës dhe a përjashtohet nga ky pakt kryebashkiaku Erjon Veliaj? Tani, unë nuk kam dashur të identifikoj SPAK-un as me zotin Dumani, as me në një prokuror tjetër që shkëlqen për partizanlëk dhe politizim, por duke ditur mirë se cila është kompetenca e drejtuesit SPAK-ut, i cili është vetëm një prokuror i barabart me gjithë prokurorët e tjerë SPAK-ut, sepse se cili nga ta është zot dhe përgjegjës i çështjeve të veta, dhe kjo ishte një nga arsyetimet pse u bë kjo reform, por duke parë rolin politik partiak që zotria ka marrë, duke hyrë thellë në çështje politike, duke pralajmëruar persona si Ameta që të mos flasin, si që ishte fakti që ju dini shumë mirë, që mblodhi gazetarët, masi Ametaj e bëri të qartë që ai ishte ai që fuqishëm, sa të merreshin 7 vendime për qendratorë, sepse fuqin kuptohet se kishte zënë kryeminist, se kishte kryeminist, dhe unë di mirë se kam qenë vetë kryeminist, si bëhen vendimet e qeverisë, duke qenë se Ametaj denoncoi Erjon Velin si pronar faktik të qendratorëve të Tiranës, duke qenë se Ametaj çmontoi të gjithë lojën për të perceptuar akuzën dhe Ametajt si gjoja goditja afersit senatorve, ku në fakt kjo nuk ishte tillë, sepse nuk janë marrë as pakt me procedurat dhe Ametaj nuk është i përfshirë në procedurat e senatorve, ai ka 1000 mëkate të tjera me PPP-t e me shumë çështje, atëherë u vrapua për
të lajmëruar gazetarët do ketë surpriza shumë shpejt për Ameten. Edhe surpriza ishte fabrika e bukës që ishte një vrim në ujë, sepse siç u sqarua përsëri, kjo ishte përgjegjësi e kryetarit të Bashkisë së Tiranës. Po pse u bë kjo ndërhyrje? Kjo ndërhyrje u bë për t'i dhënë mesazhin Arben Ametat që mos vazhdo të flasësh sepse ne do të vazhdojmë të të godasim. Për llogaritë kujt bëhet kjo? Vetëm për llogaritë të Edi Ramës. Po pse? Që të mos i shkohet deri në fund afërsin senatorëve, ku Edi Rama është i pari, janë 100 vende bosh, vjen Veliej i dyti, janë 2000 vende bosh, pasaj vjen Lefter Koka e të tjerë, të cilët janë përdorur si instrumenta nga Edi Rama.